Nëse raportet thonë se ka nepotizëm, nëse raportet thonë se ka gjyqësor të politizuar, nëse raportet tregojnë se ka drejtësi selektive, nëse bëhet pazare për prokurorin speciale, atëherë, ku është sundimi i ligjit? Sundimi i ligjit është kur askush nuk do të jetë mbi ligjin, kur çdo personalitet, qoftë fizik, juridik, çdo funksioner, qoftë më i lartë i shtetit, do të mund të burgoset sa herë që shkilet ligji.